Bonjour la cinquième, mirë dita klasa e 5. Për këtë javë, 3 temat që do të zhvillojmë janë 3 temat e fundit të kapitullit të 6 dhe quhen BD un beau matin, historia ilustruar, pra një mëngjes i bukur, civilisation, rubrika e qytetarisë, un petit tour de France, një xhiro e shkurtër rreth Francës, e fait le point, pra bën bilancin e njohurive të marra gjatë këtij kapitulli. Les résultats de l'apprentissage, pra çfarë presim të mësojmë gjatë këtyre orëve, ju a kam ndarë në rubrika lexique, grammaire et civilisation. En ce qui concerne le lexique, associez les images aux verbes de la routine quotidienne. Lidhni figurat me foljet e veprimeve tona të përditshme. Pra, do të shikojmë një ushtrim, janë dhënë imazhet që ilustrojnë një veprim që ne kryejmë gjatë ditës, do ta lidhim me foljet më poshtë. Grammaire, ça y përket grammatikës, vous allez raconter votre journée en employant les verbes pronominaux et l'heure absolument. Pra duke qenë se gjatë këtij kapitulli ne mësuam se si të shprehim orën, por dhe fjalorin dhe foljet e zgjedhuara që kanë të bëjnë me veprimet tona ditore, veçanërisht ato vetvetore si lahem, vishem, krihem e kështu me radhë. Pra do t'i përdorni ato për të treguar ditën tuaj të zakonshme, sigurisht shoqëruar me orën përkatëse. Ensuite, civilisation, vous allez découvrir des sites touristiques de France. Pra, tek rubrika qytetari do të zbulojmë disa site turistike të Francës. Për sa i përket historisë së ilustruar un beau matin. Shohim në figurën e parë që bie zilja e zgjimit dhe qeni afron veshin dhe klong e fik. Merci Bill. Faleminderit Bill, thot Bull. Et oh, pas trop vite malheureux, attends 10 minutes, au moins. E, po jo kaq shpejt more, prit së paktën 10 minuta, se shohim në figurë që qeni ka sjell rrobat. Boule, ton réveil a sonné depuis un quart d'heure. Tu te lèves, tu te brosses les dents, tu prends ta douche et tu t'habilles vite. Boule, ora e zgjimit tënd ka rënë që prej një çarëkore. Ngrihu, laj dhëmbët, bëj dushin dhe vishu shpejt. Uj, mamo, po, ma. Sepse shohim që mamo nuk është shkruar e plot, tipike e historive me figura, shohim që është bërë me apostrof. Encore 8 minutes, edhe 8 minuta. Alors, Boule, maintenant, ça va. Atëherë, Boule, tani po, do të shkojmë, on y va. Shohim që Boule, il s'habille vite fait, shohim që ai vishet shumë shpejt, vini re si fluturojnë rrobat dhe qeni i tij që e ndihmon. Voilà, maman, jama. Pra shohim që ai po zbret fluturimthi nga shkallët, T'as pris ta douche au moins? A e bëre dushin të paktën? Pas eu le temps, maman, je suis déjà en retard et mon copain m'attend. Se nuk pata akoma. Jam shumë e vonesë dhe shoku im po më pret. Et c'est comme ça que j'y ai échappé. Faut dire que j'ai horreur de prendre une douche le matin. C'est comme moi. Dhe kështu që unë ja hodha. Duhet thënë që e kam tmerr të bëj dushin në mëngjes. Që në kësi unë shohim figurën që të dy personazhet janë bërë ujë nga shiu, pra deshën e bën të dy dushin në mëngjes. Më poshtë, si gjithmonë, kemi pyetjet për të parë se sa e keni kuptuar pjesën. Lila BD répond, pra pasi të kemi lexuar historinë duhet japim përgjigje pyetjeve më poshtë. Në figurën e dytë, voilà, associe les verbes aux actions quotidiennes. Ja ushtrimi i dytë, pra ku do të bëjmë lidhjen e foljeve që janë vetvetore dhe jo vetëm, pra së bashku me veprimet e përditshme. Ushtrimi i tretë na kërkon që të gjejmë shprehje të ngjashme tek pjesa me je déteste, nuk pëlqej, urrej, ku e pam neve një shprehje që përdorën personazhet për të thënë që nuk i pëlqen të bëjnë dushin në mëngjes për shembull, ja tek është ekspresion j'ai horreur.
qu'est-ce que Boule ne fait pas avant de partir à l'école, et serait intéressant d'imaginer la suite de la journée de Boule. Ok? Pour la rubrique civilisation, nous allons faire un petit tour de France en TGV. Connaissez-vous qu'est-ce que c'est le TGV? C'est le train à grande vitesse. Pra, do të bëjmë një xhiro rreth Francës me trenin ekspres, që në frëngjisht quhet TGV, nga shkronjat TGV do të thotë tren me shpejtësi të madhe. Janë këto trenat ekspres, madje i Francës është më i shpejti i Europës që shkon deri në 300 km/h. Në qendër të pjesës keni hartën e Francës, e dallueshme nga forma e saj tipike, ndryshe quhet l'hexagon, kemi thënë, pra forma e gjashtkëndëshit. Do të shohim që Niko do të bëjë një udhëtim me tren rreth këtyre qyteteve, dhe jo vetëm, sepse shohim që midis tyre është dhe Le Mont Saint-Michel apo les volcans d'Auvergne, do t'i shikojmë një për një. Le premier, le Mont Saint-Michel. Beaucoup de touristes visitent cette belle abbaye. Ce n'est pas une île, on arrive au Mont Saint-Michel par une route. Shumë turistë e vizitojnë këtë manastir. Nuk është në fakt një ishull, sepse në këtë vend mund të shkohet nëpërmjet një rruge. Po të shikoni me vëmendje foton, ka një rrugë toksore, e cila në fakt mund të shfrytëzohet me orare të caktuara gjatë ditës për shkak të baticave dhe zbaticave të forta të zonës. Në rregull, dhe është shumë interesante të shikosh se si afrohet apo largohet oqeani pikërisht në këtë zonë. Së dyti, Carcassonne. Dans cette ville du Moyen Âge, on est comme dans un film, génial pour jouer au chevalier. Brenda këtij qyteti, ja tek ndodhet dhe në hartë, jemi në pjesën jugore të Francës, pra është një qytet si në mesjet. Madje e ndjejmë veten sikur jemi brenda një filmi dhe do të ishte shumë interesant për të luajtur filmat me kalorës. La Camargue, shohim që jemi po në jug, vini re, ku ndodhet në hartë. Ici, c'est le paradis des animaux. Këtu është parajsa e kafshëve. On trouve des chevaux blancs, des taureaux noirs et des flamants roses. Kjo zonë është ajo që mund quhet ndryshe dhe parajsa e kafshëve. Aty gjejmë shumë kuaj të bardhë, dema të zinj dhe ato flamingot roz. Pak më tutje, le tunnel sous la Manche. Keni dëgjuar për këtë tunelin në La Manche? On va à Londres en train ou en voiture par le tunnel sous la Manche. Në Londër, pra në Angli, pra rikujtojmë që Anglia është në pjesën veriljindore në raport me Francën, dhe për të shkuar atje, ja shikoni pak se këtu është dhënë shumë afër, pra vini re mënyra për të shkuar atje jo vetëm me avion apo me tren apo me anije, por një mundësi shumë interesante është udhëtimi nën tokë, në tunelin nën toksor, madje nën oqean, pra për të shkuar në Londër me tren ose me makinë nëpërmjet tunelit nën La Manche, ngushticën e La Manche. Paris-Londres en Eurostar, c'est seulement un peu plus de 2 heures et demie. Pra të bësh udhëtimin Paris-Londër me trenin Eurostar është vetëm pak a shumë 2 orë e gjysmë. Okej? Udhëtimi i radhës, pra shikojmë shinat e trenit, udhëtimin që ndjek Niko. Strasbourg est la capitale de l'Europe. Ndryshe, Strasburgu njihet si kryeqyteti i krejt Europës. C'est une ville moderne, mais dans le centre-ville, on fait tous du vélo. Është një qytet modern, por në qendër të tij bëhet xhiro me biçikletë. Les volcans d'Auvergne. Jemi tek vulkanet e Auvergnës. Ce ne sont pas des montagnes, ce sont des volcans. Nuk janë male, por janë vulkane. Mais pas de panique, ils ne vont pas se réveiller. Por mos u shqetësoni se nuk do të zgjohen, pra nuk janë aktiv si vulkane. Où est Nico? Observe les documents. Ku ndodhet Nico? Shiko dokumentet, lidh më pas fjalit me vendet përkatëse. Pra, duke parë fjalit më poshtë ushtrimit 1, duke identifikuar disa detaje të fjalive, mund të bëni lidhjet me figurat përkatëse. Ndërsa tek ushtrimi i dytë, do të përgjigjemi pyetjeve të dhëna në lidhje me figurat e mësipërme.
Do t'ishte interesante për detyrë të bënit prezantimin e një vendi turistik të Shqipërisë, duke imituar modelin që na u dha këtu. Ndërkohë, pjesa e fundit dhe ora e tretë për këtë javë është si gjithmonë fait le point, rubrika që ne bëjmë gjithmonë në fund të çdo kapitulli që marrim. Do të shohim që kemi activité de compréhension orale, activité de compréhension écrite, d'expression orale et écrite. Et un panorama général du lexique de ce qu'on a fait pendant l'unité. Pra sigurisht kemi ushtrime të kuptuarit me gojë dhe me shkrim. Në fund ju jepet një përmbledhje e të gjitha fjalëve që ne kemi marrë gjatë kapitullit, për shembull numrat nga 20 tek 60, shprehja e orës, si edhe veprimet tona të përditshme. Tek ushtrimi 2, duke parë figurat e Timotis, do të bëni lidhjen me fjalitë e mëposhtme. Tek ushtrimi 3 është të shprehurit me gojë, ndërsa njëshi do duhet të dëgjojmë CD-n për t'u dhënë përgjigje pyetjeve. Choisis une ville et demande leur à un camarade. Sigurisht që ju e dini që në të gjithë botën ora nuk është e njëjtë pasi ndryshon, kështu, për kuriozitet mund të kërkoni se si ndryshojnë orët në qytete të ndryshme. Për shembull, në Paris është ora 9 e mbrëmjes, il est 21h à Paris. Il est quelle heure à Sydney? Po në Sydney sa është ora? Il est 7h du matin, është ora 7 e mëngjesit, pra shikojmë që nuk kemi të njëjtën orë në çdo vend të globit. Dhe në fund, une expression écrite, recopie l'horloge pour chaque phrase, dessine et écrit l'heure. Pra, jatë të keni veprimet e përditshme nga mëngjesi deri në mbrëmje, të cilat duhet i shoqëroni me orën përkatëse. Rikujtojmë që për shprehjen e orës ne përdorëm shprehjen ile, siç pam në ushtrimin më lart, pra ora është, ndërsa tek ushtrimi 4 ju kërkohet që në orë të veçanta të shprehni veprimin ditor. Për shembull, le matin je me lève à 7h par exemple. Pra do heqim atë pjesën il est dhe do përdorim para fjalën à. D'accord? Bon travail, à la prochaine!